Mirëmbrëma të gjithëve. Njihuni me gruan me gjoksin më të madh në botë. Gjoks natyral, pra jo i bërë, por natyral. Gruaja quhet Norma Stitz dhe është amerikane. Sot është 70 vjeçe, por akoma sot askush nuk e mund dot, sepse kjo ka marrë Guinness World që kur ka qenë e re. Në fakt, gruaja ka 41 kilogram gjoks, pra 20 secili gram, një merrni kilogram, merrni me mend. Ne nuk ngremë dot një peshë 20 kilogram, kjo grua ka vetëm njërën anë 40 kilogram. Të dyja së bashku 41 është tmerr ta mendosh. Por ë që kur e ishte e re që 13 vjeç e tregon ajo, ka patur një gjoks të madh dhe është tmerr sepse sot ajo ka është pothuajse 160 kg grua, pra që ecën, por të mbash 40 kg gjoks si mund të ecësh, ë? Merreni me mend tani, se çfarë misteri është ky.